Farma zgjohet në heshtje, ndërsa 3 jetë të vogla vyshken mes lodrave të paprekura dhe buzëqeshjeve të shtirura. Edhe pak dhe do flesh si një engjëll, përshpërit një zë i butë që spërputhet me errësirën që fshe. Por atë natë, një derë hapet me forcë dhe e vërteta më në fund gjen atë që pati guximin ta shite. Ajo që ndodh më pas zbulon një guxim të heshtur, të aftë të thyej edhe maskën më të ndërtuar të dashurisë. Nëse kjo histori ju interesoj, mos harroni të abonohuni në kanalin ton dhe na tregoni nga cili qytet po na ndiqni, duke vazhduar. Dielli ishte ende i ulët kur Renato hapi sy. Ora e alarmit ende nuk kishte rënë, por trupi i tij tashmë e njihte atë ritual prej dekadash, të zgjohej para agimit të plot, të ndjente erën e tokës së lagësh që hynte nga dritarja. Të dëgjonte këngën e parë të gjelave të përzier me motorin e largët të ndonjë traktori që përgatitej për ditën. Ai u ngrit ngadalë, me gjunjët që ankoheshin pak, dhe eci zbathur drejt kuzhinës, duke ndjer drurin e ftohtë të dy shemes nën këmbë. Shtëpia ishte e madhe, e ndërtuar në stilin e shtëpive të vjetra bujqësore të zonës së Beratit, me verandë të gjerë, dritare të mëdha dhe një kopsh që nëna e tij e kishte mbjellë dekada më parë dhe që ai këmbëngulte ta mbante gjallë. Edhe pasi shumë gjëra kishin ndryshuar. Në kuzhinë, Merita ishte tashmë aty, si gjithmonë. Ajo ishte kuzhinierja e pronës prej gati 15 vjetësh, një grua me gjeste të sakta dhe pak fjalë, që i njihte shijet e çdo personi në atë shtëpi më mirë se ata vetë. Ishte rreth të 50-tave, me flokët e mbledhur në një topuz të ulët, duar të forta të dikujt që kishte punuar gjithë jetën, dhe një mënyrë për të parë gjërat që dukej se depërtonte përtej pamjes së jashtme. Para se të punonte aty, kishte qenë shitse në farmaci në qytet dhe ende e ruante atë vëmendje të hollësishme ndaj etiketave, masave dhe efekteve të gjërave. Renato e përshëndeti me një tundje koke dhe ajo i shërbeu kafen e zezë, pa sheqer, ashtu siç i pëlqente atij. Ndërsa pinte, ai vëzhgonte nga dritarja lëvizjet e para të ditës në pronë. Punonisit filluan të mbërrinin, disa me bicikleta, të tjerë në këmbë, duke përshëndetur njëri tjetrin me atë familiaritet të atyre që ndajnë të njëjtën tokë prej vitesh. Prona e kodrave të arta ishte e njohur në rajon për cilësinë e vajit të ullirit që prodhonte. Renato e kishte trashëguar biznesin nga jati, i cili e kishte trashëguar nga gjyshi, dhe ai e merrte këtë gjë seriozisht. Njihte çdo pëllëm toke, e dinte kur shiu vonohej, kur ngrica kërcënonte, kur ishte koha për të vjel. Ditët e tij ishin të mbushura me takime, vizita në ullishte, biseda me blerësit, analiza të shifrave. Por ekzistonte një zbrazëti brenda tij që gjithë ajo punë nuk arrinte ta mbushte. Ai kishte qenë i martuar më parë. Gruaja e parë, Elena, ishte dashuria e rinisë së tij, gruaja që e kishte shndërruar atë shtëpi në një vatër të vërtetë. Ajo vdiq në një aksident me makinë kur po kthehej nga qyteti, në një kthes të rrugës që Renato ende shmangte sa herë që ishte e mundur. Dhimbja e asaj humbjeje kishte qenë aq e madhe sa ai gati sa nuk shiti gjithçka dhe u largua. Por prona e mbajti, puna e mbajti, dhe ai mësoi të jetonte me një vrim në gjoks që asgjë nuk dukej se mund ta mbyllte. Për vite me radhë, ishte vetëm ai, toka dhe kujtimet. Derisa njohu Vivianën. Ajo ishte më e re, vinte nga Tirana, nga një familje që kishte pasur para dhe i kishte humbur pothuajse të gjitha në investime të këqija. Viviana kishte atë shkëlqimin e dikujt që ishte mësuar me festa, udhëtime, rroba firmato dhe restorante të shtrenjta. Kur e njohu në një panajër biznesi në Tiranë, Renato u magjeps nga energjia e saj, nga mënyra e vendosur e të folurit, nga buzëqeshja e gjerë që dukej se ndriçonte çdo ambient. Ajo dukej se ishte pikërisht e kundërta e vetmisë që ai mbante brenda vetes. U takuan për pak kohë dhe u martuan shpejt, dhe Renato besoi se më në fund kishte gjetur një mënyrë për të rindërtuar jetën. Në fillim, gjithçka dukej se funksiononte. Viviana u transferua në pronë, solli valixhet e saj, kutitë e këpucëve, parfumet e importuara. Thoshte se e adhuronte qetësinë e fshatit, se donte të mësonte për ullind, se ëndërronte të ndërtonte një familje aty. 6 muaj pas martesës, ajo mbeti shtatzën. Dhe nuk lindi një fëmijë, por 3. Trinjak. Renato u trondit nga lajmi, por gjithashtu u emocionua. Kjo dukej si një rifillim, një shans për të mbushur shtëpinë me jetë përsëri, për të ndërtuar diçka që Elena do të kishte dashur ta shite. Vajzat lindën në një lindje të komplikuar, të parakoshme, shumë të vogla, shumë të brishta. Kaluan javë në terapi intensive neonatale, të lidhura me tuba dhe monitor, duke luftuar për të marrë frymë, për të shtuar peshë, për të mbijetuar.
Renato shkonte në spital çdo ditë, qëndronte me orë të tëra duke parë përmes xhamit, duke u lutur me zë të ulët, duke i premtuar vetes se do të bënte gjithçka për të mbrojtur ato 3 jetë të vogla. Kur më në fund mundën të vinin në shtëpi, ai ndiu një lehtësim të jashtëzakonshëm, por edhe një shqetësim që nuk e la më kurrë. Trinjaket quheshin Isabela, Mariana dhe Julia. Isabela ishte ajo që kishte lindur me vështirësi motorike. Lëvizjet e saj ishin të ngurta, këmbët e saj të vogla nuk përgjigjeshin siç duhej, dhe mjekët shpjeguan se ajo do të kishte nevojë për ndjekje të vazhdueshme, fizioterapi, paterica të përshtatura për moshën. Mariana kishte një shëndet të brishtë, ftohej vazhdimisht, kishte kriza të mungesës së frymëmarrjes, i përzihej lehtë dhe çdo ndryshim temperature ose sforcim e linte të raskapitur. Julia dukej më e forta nga të treja, por mbante në sy një frikë që askush nuk arrinte ta shpjegonte siç duhet, sikur parandjente se diçka nuk shkonte rreth saj, edhe pa ditur ta emërtonte se çfarë ishte. Kur vajzat mbushën 5 vjeç, shtëpia ishte shndërruar tashmë në një skenë të ndryshme nga ajo që Renato kishte imagjinuar. Dhoma e tyre ishte e paqortueshme, plot me lodra të shtrenjta që rrallë përdoreshin, pelush të rreshtuar në rafte, 3 krevate të vegjël të njëjtë me mbulesa të kombinuara, mure të lyera me ngjyra të buta. Gjithçka dukej sikur kishte dalë nga një revistë dekorimi për fëmijë. Por mungonte gjëja kryesore, prania e vërtetë e atij që duhej të ishte aty duke u kujdesur. Viviana kishte zbuluar rrjetet sociale menjëherë pasi lindën vajzat. Në fillim dukej si diçka e pafajshme, postonte foto të trinjakëve, tregonte për rutinën, fliste për vështirësi. Njerëzit filluan ta ndiqnin, të komentonin, të emocionoheshin me historinë e asaj nëne trinjakësh që jetonte në fshat, duke u përballur me veçoritë e secilës bij, duke treguar forcë dhe përkushtim. Numrat u rritën shpejt, 1000 ndjekës, 5000, 10000, 50000. Pa pritur, Viviana ishte bërë një influencuese dhe kjo ndryshoi gjithçka. Celulari u bë një zgjatim i dorës së saj. Në çdo moment, ajo ishte duke regjistruar, edituar, postuar. Fotot duhej të ishin perfekte, drita e duhur, këndi i duhur, rrobat e kombinuara, buzëqeshjet e inskenuara. Mbishkrimet ishin të gjata dhe emocionuese, plot me fraza për tejkalimin, dashurinë e nënës, luftën e përditshme. Videot tregonin një rutinë të paqortueshme, mëngjesi në tryezën e shtruar, lojra në kopsht, përqafime të përzemërta. Por e gjithë kjo ishte një inskenim. Kur kamerat fikeshin, Viviana e hiqte buzëqeshjen, i linte vajzat me çdo që ishte afër dhe kthehej në dhomë, te kompjuteri, për të planifikuar postimin e ardhshëm, partneritetin e ardhshëm, përmbajtjen e ardhshme. Trinjaket rriteshin të rrethuara nga njerëz, por pa praninë e atij që duhej të ishte më shumë aty. Ata që kujdeseshin realisht për to në përditshmëri ishin stafi i punonjësve. Teto Irena, pastruesja më e vjetër që punonte në pronë që para se të lindte vetë Renato, kalonte nëpër korridore duke vëzhguar gjithçka me atë shikimin e dikujt që kishte parë shumë gjëra të fshieshin nën tapet. Ajo dyshonte te Viviana që në fillim, por i mbante mendimet për vete, sepse e dinte që puna në fshat ishte diçka që nuk rrezikohej kot. Camila, kujdestarja e re e punësuar posaçërisht për të ndihmuar me vajzat, ishte rreth të 20-tave, ishte nga qyteti fqinj dhe ishte lidhur me trinjaket në një mënyrë që i dhimbte. Ajo kalonte pasditet duke luajtur me to, duke ndihmuar Isabelën të ecte me patericat me ngjyra, duke mbajtur Marianën kur ajo lodhej shumë shpejt, duke biseduar me Julian për frikërat që vajza nuk dinte t'i shpjegonte. Camila e shihte se sa të uritura ishin ato për vëmendje të vërtetë, se si kërkonin prerjen e çdo të rrituri që tregonte një minimum dashurie. Dhe vuante në heshtje, sepse nuk dinte çfarë të bënte me atë ankth të kuptuarit se diçka ishte thellësisht gabim, por pa pasur prova, pa pasur si të vepronte. Lulieta, hekurosja, shihte rrobat e festave të Vivianës të kalonin nën hekur pothuajse çdo javë, fustane të reja, bluza firmato, funde elegante. Ndërkohë, fustanet e vogla të trinjakëve dukeshin gjithnjë e më pak të përdorura, sikur ato fëmijë të ishin më shumë pjesë të skenografisë se sa bija të vërteta. Dhe Merita, kuzhinierja, shihte gjithçka nga kuzhina. Mes sobës me dru, erës së kafes së filtruar dhe avullit të tenxhereve, ajo vëzhgonte tryezën e mëngjesit të shtruar me kujdes, por rrallëherë të frekuentuar nga nëna me disponueshmëri të vërtetë. Shihte Vivianën të zbriste me vrap, të merrte një frut, të bënte një foto, të postonte diçka dhe të ngjitej përsëri, duke i lënë vajzat të ulura vetëm, duke luajtur me ushqimin pa oreks. Ishte Merita ajo që e kuptoi e para se diçka nuk shkonte në një mënyrë më të thellë.
Ajo vuri re se trinjaket, veçanërisht Isabela, ishin gjithmonë tepër të lodhura. Nuk ishte lodhja normale e një fëmije që kishte luajtur gjithë ditën. Ishte një lodhje e rëndë, një mënyrë gjumi që dukej e panatyrshme, me djersë të ftohta, rrath të zinj poshtë syve, një frymëmarrje që nuk dukej thjesht lodhje fëminore. Mariana ankoi vazhdimisht për marramendje dhe dhimbje barku, dhe Julia ishte gjithnjë e më e heshtur, sikur kishte frikë të bezdiste, të ekzistonte me zë të larë. Një pasdite vonë, kur dielli tashmë ishte i ulët dhe shtëpia mbulohej nga ajo heshtje e rëndë që i paraprin natës, Merita u ngjit lart për t'u çuar një meze vajzave. Kamila kishte zbritur për të marrë diçka në qilar dhe trinjaket ishin vetëm në dhomë. Kur Merita hyri, i gjeti të treja të shtrira me një lloj plogështie në trup që nuk ishte normale. Isabela ishte me sytë gjysmë të hapur, por dukej se nuk shite si duhet. Mariana merrte frymë shumë ngadalë. Julia u përpoq të ngrinte kokën dhe nuk ja doli dot. Pranë krevatit kishte një gotë qumësh gjysmë të pirë dhe Merita u afrua për ta nuhatur. Kishte një erë lehtësisht të hidhur, ndryshe nga qumështi normal. Ajo mori gotën, e çoi në kuzhinë dhe e ruajti fshehurazi, pa e ditur ende se çfarë të bënte me atë dyshim, por duke e ditur se duhej të fillonte të ishte e vëmendshme. Renato, ndërkohë, jetonte i zhytur në punë. Ai zgjoi herët, kalonte gjithë ditën në ullishte, kthehej vonë, darkonte në heshtje dhe shkonte të flinte i raskapitur. I donte bijat e tij, por e kishte të vështirë të lidhej me to në një mënyrë më të pranishme. Ndjente se nuk dinte si të përballej me nevojat e veçanta të Isabelës, me brishësinë e Marianës, me frikën e Julias. Dhe, në thellësi, ende mbante një tmerr për të humbur përsëri, për të lidhur shumë dhe për të parë gjithçka të shembej siç kishte ndodhur me Elenën. Kështu, në mënyrë të pandërgjegjshme, ai mbrojej duke mbajtur një distancë, duke besuar se Viviana po kujdesej për gjithçka, duke besuar në fotot e bukura që ajo postonte, në mbishkrimet emocionuese që ajo shkruante. Por e vërteta ishte se Viviana kishte filluar t'i shite trinjaket si një barë. Në fillim, ato ishin historia perfekte për rrjetet sociale, nëna e trinjakëve të veçantë, të i kalim, luftë, dashuri pa kushte. Por ndërsa koha kalonte, vajzat kërkonin më shumë vëmendje, më shumë kujdes, më shumë kohë. Isabela kishte nevojë për fizioterapi të vazhdueshme, Mariana sëmurej vazhdimisht, Julia zgjoi natën nga makthet. Dhe Viviana nuk kishte durim për asgjë nga këto. Ajo donte të rritej si influencuese, të mbyllte partneritete, të udhëtonte për evente, të shfaqej në revista, të njihej. Vajzat, në vend që të ishin trampolina që ajo priste, ishin bërë pesha që e pengonte të fluturonte. Atëherë ajo filloi të kishte një ide. Në fillim, ishte vetëm një mendim që i kaloi shpejt nëpër kokë, diçka që ajo e largoi me neveri nga vetja. Por mendimi u kthye. Dhe u kthye përsëri. Dhe, pak nga pak, filloi të merrte formë, të merrte justifikim, të merrte një plan. Ajo filloi të kërkonte në internet, në skeda anonime, gjëra që askush nuk duhet të kërkoj, si t'i bësh fëmijët të flenë më shumë, ilaçe për të qetësuar, substanca që i bënin njerëzit të përgjumur, doza që nuk vrisnin, por do bësonin gradualisht. Dhe ishte në këto kërkime që ajo gjeti atë që kërkonte, një qetësues i fortë, me përdorim të kontrolluar që në doza të vogla dhe të vazhdueshme mund ta linte një fëmijë në një gjendje përgjumjeje të përhershme, të dobësuar, të bindur, të lehtë për t'u menaxhuar. Viviana e siguroi ilaçin përmes një farmacie galenike, duke përdorur një recetë false që e krijoi vetë me ndihmën e programeve të editimit. E mori shishkën fshehurazi, e fshehu në fund të çantës dhe filloi ta përdorte. Në fillim, hidhte vetëm pak në qumështin e vajzave para gjumit, për të siguruar që ato të mos zgjoheshin natën. Më pas, filloi t'u jepte edhe gjatë ditës, të përzier në lëng, në vitamin, në kos. Trinjaket filluan të bëheshin gjithnjë e më të qeta, më të përgjumura, më të fikura. Dhe Viviana, në vend që të shqetësohej, ndjeu një lehtësim pervers. Tani ajo mund t'i regjistronte videot e saj në paqe, t'i editonte fotot e saj pa ndërprerje, të planifikonte strategjitë e saj të përmbajtjes pa pasur nevojë të përballej me të qara, kërkesa apo nevoja. Merita ishte ajo që e vuri re ndryshimin. Ajo vuri re se vajzat hanin gjithnjë e më pak, se qëndronin shtrirë gjatë gjithë kohës, se dukeshin gjithmonë të hutuara, me atë shikimin e ftohtë të dikujt që ishte nën efektin e diçkaje. Një ditë, gjatë një pastrimi të thellë në qilar, ajo gjeti një shishë të vogël të fshehur pas thasëve të sheqerit dhe miellit. Etiketa ishte shkruar me dorë, me një shkrim që ajo nuk e njohu.
Ajo lexoi emrin e substancës dhe ndjeu zemrën t'i rritë fort. Ishte një qetësues i fuqishëm, i llojit që ajo e njihte mirë nga koha e farmacisë, që mund ta linte një të rritur të trullosur për orë të tëra dhe të shkaktonte dëme të rënda te fëmijët. Ajo e rivendosi shishkën saktësisht aty ku ishte, bëri sikur nuk e kishte parë, por brenda saj ndjeu stomakun t'i përdridhej. Duhej të ishte e sigurt para se të bënte ndonjë gjë. Nga ajo ditë, Merita filloi të vëzhgonte gjithçka me më shumë vëmendje. Shënonte në një fletore të thjeshtë, me kopertinë me lule të zbehura, gjithçka që shihte, orën kur Viviana hynte në dhomën e vajzave, gjendjen e tyre pas këtyre vizitave, gjërat e çuditshme që vinte re në ushqim dhe pije. Nuk ishte specialiste, nuk kishte prova konkrete, por kishte instinktin e dikujt që kishte kaluar jetën duke u kujdesur për njerëz të tjerë. Dhe ai instinkt bërtiste se diçka e tmerrshme po ndodhte në çatinë e asaj shtëpie të madhe e të bukur, të rrethuar nga ullishte dhe heshtje. Vjeshta erdhi duke sjell një të ftohtë të thatë dhe nek të gjata. Renato mori një ftesë për një panaj ndërkombëtar të vajit të ullirit në Milano, në Itali, një mundësi e rëndësishme për të mbyllur kontrata me blerës evropian. Ai hezitoi ta pranonte, por Viviana këmbënguli, duke thënë se ai nuk mund ta humbiste atë shans, se ajo do të kujdesej për gjithçka, se ai duhej të mendonte për të ardhmen e pronës. Ajo madje postoi një foto emocionuese në rrjetet sociale, duke u përshëndetur me burrin në aeroport, me një mbishkrim për të qenë një nën luftëtare që do të qëndronte vetëm duke u kujdesur për trinjaket ndërsa burri punonte për jetesën e familjes. Komentet ishin plot me mbështetje, me emoj zemrash, me gra që thoshin se ajo ishte një frymëzim. Por sapo makina e Renatos u zhduk në rrugën e dheut, duke u fshehur mes kodrave, klima brenda shtëpisë ndryshoi. Zëri i ëmbël që Viviana përdorte për të regjistruar story të u zhduk. Toni i paduruar dominoi korridoret. Dhe trinjaket që tashmë jetonin në një gjysmëhije neglizhence, filluan të trajtoheshin si një bezdi edhe më e madhe. Viviana filloi të rriste dozat e qetësuesit, t'ua jepte më shpesh, të ishte më e pakujdeshme. Në fund të fundit nuk kishte njeri afër për të pyetur, për të vëzhguar, për të kuptuar. Ose të paktën kështu mendonte ajo. Merita, megjithatë, po shihte gjithçka. Dhe e dinte se koha për të vepruar po mbaronte. Natën e parë pas nisjes së Renatos, Merita qëndroi zgjuar deri vonë në shtëpinë e saj të vogël në fund të pronës, duke parë fletoren e shënimeve në dritën e një llambe. Ajo lexonte dhe rilexonte atë që kishte shkruar, duke u përpjekur të gjente një mënyrë për të vepruar që të mos rrezikonte punën e saj, por që gjithashtu të mos i linte ato fëmijë në mëshirë të fatit. Merita kishte 2 fëmijë tashmë të rritur, që jetonin në kryeqytet dhe vinin ta vizitonin vetëm në festat e fundvitit. Ajo e njihte peshën e amësisë, e dinte çdo të thoshte të kaloje net pa gjumë kur një fëmijë sëmurej, e dinte çdo të thoshte të ndjeje zemrën të shtrëngohej kur shihej një fëmijë duke vuajtur. Dhe ajo që po ndodhte me Isabelën, Marianën dhe Julian ishte kundër gjithçkaje që ajo besonte për kuptimin e të kujdesurit për dikë. Mendoi të bisedonte me teto Irenën, por pastruesja e kishte bërë të qartë disa herë se preferonte të mos përzihej në telashe. Mendoi të fliste me Kamilën, por vajza ishte shumë e re dhe me siguri do të pushohej nga puna me fjalën e parë të gabuar. Mendoi madje t'i telefononte Renatos, por çfarë do t'i thoshte? Se dyshonte se gruaja e tij po i drogonte bijat e veta? A do t'i besonte ai një kuzhiniereje kundër fjalës së gruas që postonte çdo ditë se sa shumë i donte ato vajza? Me siguri jo. Dhe më keq, nëse Viviana do të zbulonte se Merita po fliste për të pas shpine, do të ishte fundi. Jo vetëm i punës, por i çdo mundësie për të vazhduar të mbronte trinjaket. Kështu ajo vendosi të vazhdonte të vëzhgonte, të shënonte, të mblidhte prova, me shpresën se në një moment do të kishte diçka aq konkrete sa të mos ishte vetëm fjala e saj kundër asaj të Vivianës. Por ndërkohë bënte atë që mundte, përgatiste vakte ushqyese për vajzat, përpiqej të qëndronte afër sa herë që ishte e mundur, bisedonte me zë të ulët me to kur Viviana nuk po shihte, u thoshte se ishin të veçanta, se ishin të dashura. Se gjithçka do të shkonte mirë. Nuk e dinte nëse ato e kuptonin, veçanërisht në atë gjendje përgjumjeje të vazhdueshme ku jetonin, por duhej të provonte. Ditët zvarriteshin rënd. Prona vazhdonte të funksiononte normalisht, punëtorët shkonin e vinin, ullin vileshin, përpunoheshin, paketoheshin, shiteshin. Por brenda shtëpisë së madhe, ekzistonte një tension që askush nuk dinte ta emërtonte siç duhet. Kamila ecte nëpër korridore me sy gjithmonë të kuq, sikur qante fshehur azi në banjo mes një detyre dhe tjetrës.
Teto Irena pastronte dhomat me më shumë forcë se sa duhej, sikur donte të fërkonte për të nxjerrë jashtë gjithë papastërtinë e padukshme që ndjente në ajër. Lulieta hekuroste rrobat në heshtje, duke kafshuar buzën, duke shmangur shikimin sa herë që kryqëzohej me Vivianën. Po Viviana. Viviana. Lundronte nëpër shtëpi me celularin gjithmonë në dorë, duke regjistruar story për rutinën e saj si nën e përkushtuar, duke postuar foto të vajzave, duke fjetur me mbishkrime se sa të qeta dhe të sjellshme ishin ato. Duke ju përgjigjur komenteve me emoji zemrash dhe falënderime emocionuese për mbështetjen e ndjekësve të saj. Askush që e ndiqte në rrjetet sociale nuk do ta imagjinonte se çfarë ndodhte kur kamerat fikeshin, kur fotot postoheshin, kur maska binte dhe mbetej vetëm padurimi, përbuzja, ftohtësia. Merita e vëzhgonte atë teatër të përditshëm me një përzierje zemërimi dhe pafuqie. Donte të bërtiste, donte të shkunte dik, donte të bënte diçka. Por e dinte se duhej të ishte e zgjuar, se një lëvizje e gabuar mund t'i përkeqësonte gjërat. Kështu vazhdonte e heshtur, duke shënuar, duke pritur, duke u lutur që Renato të kthehej shpejt, që dikush me autoritet ta kuptonte, që diçka të ndryshonte para se të ishte tepër vonë. Ditën e 5 pas nisjes së Renatos, ndodhi diçka që ja bëri zemrën Meritës pothuajse të ndalonte. Ishte pas dite vonë, dielli tashmë po perëndonte pas kodrave, duke e ngjyrosur qiellin me portokalli dhe rozë. Ajo ishte në kuzhinë duke përgatitur darkën kur dëgjoi një zhurmë të shurdhët që vinte nga kati i sipërm, e ndjekur nga një heshtje e tensionuar. La lugën që mbante në dorë dhe u ngjit me vrap shkallëve, me një urgjencë që as ajo vetë nuk e dinte nga i vinte. Kur arriti në dhomën e trinjakëve, gjeti Isabelën të rrëzuar në dy sheme, pranë patericave, duke u përpjekur të ngrihej vetë dhe pa ja dalë dot. Mariana ishte shtrirë në krevat, me lëkurën aq të zbeth sa dukej transparente, duke marrë frymë me vështirësi. Julia ishte mbledhur kruspull në një qoshe, duke përqafuar një arush pelushi, me sytë e zgurdulluar nga frika. Kamila u shfaq me njëherë pas Meritës, duke gulquar, dhe të dyja u pan me atë mirëkuptim të heshtur të dikujt që e di se diçka duhet bërë. Së bashku, ato e ndihmuan Isabelën të ngrihej, e vendosën Marianën në një pozicion më të mirë për të marrë frymë, e morën Julian në krah derisa ajo pushoi së dridhuri. Dhe kur Viviana më në fund u shfaq, pothuajse gjysmë ore më vonë, duke ardhur nga dhoma e saj ku po editonte foto, ajo vetëm pyeti se çfarë kishte ndodhur me një ton bezdje, sikur bijat e saj të kishin ndërprerë diçka të rëndësishme. Atë natë, Merita shkroi në fletore me dorën që i dridhej, dita 5 nëntor. Isabela u rrëzua. Mariana mezi merr frymë. Julia me frikë. Askush nuk thiri mjekun. Askujt nuk i bëhej vonë vërtet. Deri kur? Dhe pastaj e mbylli fletoren, e futi në dyshekun e krevatit të saj dhe mbeti duke parë tavanin e errët të shtëpisës së saj, duke e ditur se koha vërtet po mbaronte. Dhe se së shpejti ajo do të duhej të zgjidhte mes punës që i siguronte jetesën dhe ndërgjegjes që përcaktonte se kush ishte. Ditët në vijim sollën një të ftohtë më të fortë në rajon. Mëngjeset zgjoheshin të mbuluara nga një mjegull qumështore që vononte të shpërndahej, dhe vesa në gjethet e ullinjve shkëlqente si diamante të vegjël në dritën e zbeth të diellit. Brenda shtëpisë së madhe, megjithatë, i ftohti që ndihej nuk vinte vetëm nga moti. Kishte diçka të akullt në ajër, një tension që rritej çdo ditë, një siklet që as oxhaqet e ndezur nuk arrinin ta ngronin. Merita zgjoi gjithnjë më herët, sikur trupi i saj e dinte se duhej të ishte vigjilente. Përgatiste kafen, organizonte kuzhinën, por mendimet e saj ishin gjithmonë të drejtuara nga kati i sipërm, nga ajo dhomë ku 3 fëmijë jetonin në një lloj limbi mes gjumit dhe zgjimit. Ajo kishte filluar të ngjitej më shpesh, duke çuar një gotë lëng natyral, një frut të prerë, një justifikim çfarëdo për të kontrolluar si ishin. Dhe me çdo vizitë, shtrëngimi në gjoks i shtohej. Isabela mezi arrinte t'i mbante patericat për më shumë se disa minuta. Duart e saj të vogla dridheshin dhe ajo dorëzohej shpejt, duke preferuar të qëndronte shtrirë, duke parë tavanin me ata sy të ftohtë që dukej se nuk e shihnin vërtet atë që kishin përpara. Mariana kollitej lehtë, një koll e thatë që të dhimbte vetëm kur e dëgjoje, dhe ankohej për dhimbje barku me një zë aq të dobët sa mezi dëgjohej. Julia kishte pushuar së luajturi plotësisht. Lodrat e saj të preferuara ishin lënë për tokë, të paprekura, dhe ajo kalonte orë të tëra ulur në krevat, e përqafuar me arushin pelushi, duke lëkundur trupin para e prapa në një lëvizje përsëritse që ja thyente zemrën kujto. Kamila nuk arrinte më ta fshihte ankthin.
Ajo përpiqej t'i gjallëronte vajzat, këndonte këngë fëmijësh, tregonte histori, bënte zëra qesharak, por ato mezi reagonin. Ishte sikur ishin pas një xhami të trash, duke dëgjuar gjithçka nga larg, pa mundur të kalonin përsëri në botën reale. Në një nga këto momente, kur Merita hyri në dhomë duke sjell një tabaka me biskota shtëpie, gjeti Kamilën ulur në dysheme mes 3 krevateve, duke qarë në heshtje, me duart që i mbulonin fytyrën. Të dyja u pan, dhe në atë shikim kishte një mirëkuptim që nuk kishte nevojë për fjalë. Kamila e dinte se diçka nuk shkonte, Merita e dinte se Kamila e dinte, por asnjëra nuk kishte guxim ta thoshte me zë të lartë, sepse të thoje do të thoshte të veproje, dhe të veproje do të thoshte të rrezikoje gjithçka. Merita u gjunjëzua pranë vajzës, i kapi dorën dhe i përshpëriti vetëm një gjë: mos u dorëzo me to, ato kanë nevojë për ty. Kamila tundi kokën, fshiu lotët me shpinën e dorës dhe u kthye të përpiqej t'i bënte vajzat të buzëqeshnin, edhe pse e dinte se ishte pothuajse e pamundur. Viviana, ndërkohë, dukej se jetonte në një botë krejtësisht të ndryshme. Ditët e saj ishin të mbushura me seanca fotografike, regjistrime videosh, planifikim përmbajtjeje, takime virtuale me marka që donin të bënin partneritete. Ajo kishte filluar të shiste reklama në profilin e saj, duke promovuar rroba fëmijësh, lodra edukative, produkte higjienike, suplemente vitaminash. Ishte një ironi mizore që askush përveç Meritës nuk dukej se e kuptonte. Viviana shiste imazhin e nënës së përkushtuar që kujdesej për shëndetin dhe mirëqenien e bijave të saj, ndërsa në jetën reale po bënte pikërisht të kundërtën. Një mëngjes, Merita po pastronte dhomën e ndenjes kur dëgjoi Vivianën duke regjistruar një video në verandë. Ajo i fliste kamerës me atë tonin emocionues dhe të butë që përdorte në rrjetet sociale, duke shpjeguar sa sfiduese ishte të kujdeseshe për trinjak me nevoja të veçanta. Si ajo bënte gjithçka për të siguruar që ato të kishin gjithçka që u nevojitej, si dashuria e nënës ishte forca që e mbante në këmbë në ditët më të vështira. Flitej për zgjimin natën kur ato kishin nevojë, për ndjekjen e çdo vizite mjekësore, për kushtimin e çdo minute të ditës mirëqenies së tyre. Dhe ndërsa fliste, 3 bijat e saj ishin në dhomë, vetëm, të droguara, të harruara. Merita ndjeu zemërimin t'i ngjitej në fy. Donte të hynte në atë video dhe të bërtiste të vërtetën, donte t'ia hiqte celularin nga dora asaj gruaje dhe t'u tregonte të gjithë ndjekësve se çfarë ndodhte në të vërtetë. Por u përmbaj. Shtrëngoi leckën e dyshemes me aq forcë sa nyjet e gishtave ju bën të bardha dhe vazhdoi të pastronte, duke gëlltitur revoltën, duke e ruajtur gjithçka brenda gjoksit derisa të mund të bënte diçka që vërtet të shërbente. Ishte në atë javë që ndodhi incidenti që ndryshoi gjithçka. Ishte një pasdite e mërkure, qielli ishte i ngarkuar dhe kërcënonte me shi. Merita kishte shkuar në qilar për të marrë përbërës për darkën kur dëgjoi një zhurmë xhami të thyrë që vinte nga dhoma e ndenjes. La gjithçka dhe vrapoi. Kur arriti, gjeti Vivianën në këmbë në mes të një pellgu me verë të kuqe, me copa gote të shpërndara në dysheme, duke parë me tërbim Julian, e cila ishte mbledhur kruspull pas murit, duke u dridhur e tëra. Vajza ishte përpjekur të zbriste shkallët vetëm, diçka që rrallë e bënte në atë gjendje dobësie të vazhdueshme, dhe kishte përplasur pa dashje tavolinën e vogël ku Viviana kishte lënë gotën e saj të verës ndërsa editonte foto në divan. Lëngu i kuq i errët u përhap në dyshemen e drurit të çelët si një njoll gjaku, dhe Viviana i bërtiste fëmijës në një mënyrë që Merita nuk e kishte dëgjuar kurrë më parë. Nuk ishte vetëm zemërim për aksidentin, ishte urrejtje, ishte përbuzje, ishte sikur në atë moment ajo kishte harruar plotësisht të shtirej. Merita u vendos mes Vivianës dhe Julias, e mori vajzën në krah dhe tha me zë të prerë: "Ishte një aksident, zonja Viviana. Unë e pastroj këtë. Ju mund të shkoni të pushoni." Shikimi që Viviana i hodhi ishte i akullt, llogaritës, kërcënues. Për disa sekonda, heshtja ishte aq e rëndë sa dukej sikur ajri ishte bërë më i dendur. Pastaj Viviana mori frym thellë, rikompozoi shprehjen, mori celularin dhe doli nga dhoma pa thënë asgjë. Merita mbeti aty, duke mbajtur Julian, duke ndier trupin e vogël të vajzës të dridhej kundër saj, duke dëgjuar dënesat e mbytura, duke ndier lotët e nxehtë që i lagnin përparsën. Ajo e lëkundi fëmijën ngadalë, duke i përshpëritur fjalë ngushëllimi, duke i thënë se gjithçka ishte në rregull, se ajo nuk kishte bërë asgjë gabim, se aksidentet ndodhin. Dhe kur më në fund arriti ta qetësonte Julian, e çoi përsëri në dhomë, e shtriu në krevat pranë motrave që flinin shumë thellë dhe qëndroi aty për disa minuta, vetëm duke vëzhguar ato 3 fytyra të vogla që duhej të ishin plot jetë dhe gëzim.
por që dukeshin se fikeshin pak më shumë çdo ditë. Ishte pas këtij episodi që Merita mori një vendim. Po atë natë, pasi të gjithë kishin shkuar të flinin, ajo u kthye në qilar dhe kërkoi shishkën që kishte parë të fshehur javë më parë. Ishte në të njëjtin vend, por tani ishte më bosh. Ajo mori shishkën me kujdes duke përdorur një leckë për të mos lënë shenja gishtash dhe e çoi në shtëpinë e saj. Aty, duke përdorur dritën e zbeth të llambës, ajo fotografoi etiketën me celularin e saj të vjetër, shënoi emrin e substancës, e ruajti shishkën të mbështjellë me një leckë në fund të një sirtari dhe pastaj u kthye në shtëpinë e madhe, duke e rivendosur enën saktësisht aty ku ishte. Ajo nuk e dinte ende se çfarë do të bënte me ato informacione, por e dinte se duhej të kishte diçka konkrete, diçka që nuk mund të mohoj apo të shpjegoj. Në ditët në vijim, ajo filloi të vëzhgonte edhe më me vëmendje lëvizjet e Vivianës. Vuri re se ajo hynte gjithmonë në dhomën e vajzave në orare specifike, para mëngjesit, pas drekës dhe para gjumit. Gjithmonë me çantën, gjithmonë duke kërkuar privatësi, gjithmonë duke larguar çdo punonjes që ishte afër. Merita kuptoi gjithashtu se menjëherë pas këtyre vizitave, trinjaket bëheshin edhe më të përgjumura. Ishte një model shumë i qartë për të qenë rastësi. Ajo filloi të shënonte gjithçka me edhe më shumë detaje. Dita 10 nëntor, ora 8 e mëngjesit, Viviana hyri në dhomë me çantën, i tha Kamilës të zbriste, qëndroi 15 minuta. Në orën 8:30, vajzat nuk arrinin më të qëndronin zgjuar. Isabela volli. Mariana me temperaturë. Julia qante me zë të ulët, duke thënë se i dhimbte barku. Nëse do të ishit në vendin e Meritës, do të kishit vepruar menjëherë apo do të vazhdonit të mblidhnit prova? Na tregoni në komente. Një javë pas nisjes së Renatos, ai telefonoi nga Italia. Merita e mori telefonin në kuzhinë dhe dëgjoi zërin e tij në sfond, duke pyetur si ishin vajzat. Viviana mori telefonin, vuri atë tonin e ëmbël dhe qetësues dhe tha se gjithçka ishte perfekte, se trinjaket ishin mirë, luanin shumë, se ai nuk duhej të shqetësohej për asgjë, se mund të përqendrohej në punën e tij. Renato duke i lehtësuar dhe tha se do të kthehej pas 3 ditësh. Kur Viviana e mbylli, Merita pa një shkëlqim të çuditshëm në sytë e saj, sikur e dinte se kishte vetëm 72 orë për të bërë çfarë të donte pa u bezdisur. Atë natë, Merita pothuajse nuk fjeti. Ajo qëndroi shtrirë në krevat, duke parë tavanin, duke dëgjuar tingujt e fermës në largësi, bulkthat, erën, motorin e ndonjë kamioni që kalonte në rrugë. Dhe mendoi për jetën e saj, se si kishte arritur deri aty. Mendoi për fëmijët që i kishte rritur vetëm pasi burri i saj ishte larguar, për punët që ishte dashur të bënte për të vënë ushqim në tryez, për netët që kishte kaluar zgjuar kur ata ishin të sëmurë. Për forcën që ishte dashur të gjente brenda vetes për të mos u shembur. Mendoi gjithashtu për Elenën, gruan e parë të Renatos, të cilën e kishte njohur dhe admiruar. Elena ishte gjithçka që Viviana nuk ishte, e pranishme, e vërtet, e dashur. Ajo i trajtonte punonisit me respekt, u adinte emrin secilit, pyeste për familjet, ndihmonte kur dikush kishte nevojë. Merita kujtonte se si Elena shkonte shpesh në kuzhinë për të biseduar, se si ato shkëmbenin receta, se si ajo fliste për ëndrrën për të pasur fëmijë një ditë dhe për ta mbushur atë shtëpi me jetë. Dhe tani kishte 3 vajza në atë shtëpi, 3 jetë që Elena do t'i kishte dashur me gjithë forcën, por që po shkatëroheshin pak nga dikush që dinte të donte vetëm imazhin e saj. Të nesërmen në mëngjes, Merita u zgjua me një siguri, nuk mund të priste më. Duhej të vepronte, edhe nëse kjo i kushtonte punën, edhe nëse askush nuk i besonte, edhe nëse Viviana përpiqej t'ia shkatëronte reputacionin. Sepse disa gjëra ishin më të rëndësishme se siguria financiare apo stabiliteti. Disa gjëra i avlenin rrezikut. Ajo kaloi ditën duke planifikuar. I telefonoi një kushërira që punonte në një qendër shëndetësore në qytet dhe e pyeti fshehurazi për simptomat e helmimit nga qetësuesit të fëmijët. Kushërira, e shqetësuar, donte të dinte pse po e pyeste, por Merita e shmangu, tha se ishte thjesht kuriozitet, diçka që kishte parë në televizor. Shënoi gjithçka që i tha kushërira, përgjumje e tepruar, marramendje, të vjella, ndryshim në rrahjet e zemrës, zbeje ekstreme, vështirësi për t'u zgjuar, djersë të ftohta. Çdo simptom që kushërira listonte ishte pikërisht ajo që Merita shihte te trinjaket çdo ditë. Pas dite, ndërsa Viviana ishte në dhomë duke edituar video, Merita u ngjit në dhomën e vajzave. Kamila ishte aty, duke u përpjekur t'i jepte Isabelës pak fruta.
Vajza mezi arrinte të përtypte, gëlltiste me vështirësi, dukej sikur do t'i binte të fikët. Mariana ishte shtrirë, kollitej, me frymëmarrje të shkurtër dhe me zhurmë. Julia kishte sytë hapur, por dukej se shite në boshllëk, e humbur diku brenda mendjes së saj. Merita u afrua, u gjunjëzua pranë Isabelës dhe i kapi dorën e vogël. Lëkura ishte shumë e ftohtë, e ngjitshme nga djersa. Ajo e pa Kamilën dhe i tha me zë të ulët, duhet të tregoj diçka. Por duhet të premtosh se do të më dëgjosh deri në fund para se të reagosh. Kamila tundi kokën, e frikësuar, dhe Merita filloi të fliste. I tregoi për shishkën që kishte gjetur, për dyshimet që kishte, për shënimet që po mbante, për modelin që kishte identifikuar mes vizitave të Vivianës dhe gjendjes së vajzave. Kamila u zbe. Duart e saj filluan të dridheshin dhe ajo çoi njërin prej tyre te goja, sikur përpiqej të mbante një klithmë. Sytë e saj u mbushën me lot dhe ajo pëshpëriti, e dija. E dija që kishte diçka gabim. Por mendova se ishte në kokën time, se po e egzagjeroja. Të dyja qëndruan aty të përqafuara duke qarë në heshtje, ndërsa trinjaket vazhdonin në atë gjendje braktisjeje kimike të pavetdijshme për botën rreth tyre. Ishte Kamila ajo që bëri pyetjen e vetme që kishte rëndësi, çfarë bëjmë tani? Merita mori frymë thellë dhe tha, ne presim që Zoti Renato të kthehet. Por ndërkohë, nuk e lëm atë vetëm me vajzat. Kur? Njëra prej nesh duhet të jetë gjithmonë afër. Nëse ajo përpiqet t'u jap diçka, ne e ndërpresim, shpikim një justifikim, bëjmë çfarëdo. Ne i mbrojmë këta fëmijë derisa dikush me më shumë pushtet të mund të ndihmojë. Të dyja bën një marrëveshje të heshtur. Në 2 ditët në vijim, Merita dhe Kamila u ndërruan në një vigjilencë diskrete por të vazhdueshme. Kur Viviana hynte në dhomën e trinjakëve, njëra prej tyre gjente një arsye për të hyrë gjithashtu. Duhej të ndëronte çarçafët, duhej të merrte një robë, duhej të pyeste diçka për drekën. Viviana acaroi dukshëm, por nuk mund t'i largonte pa ngjallur dyshime. Dhe për shkak të kësaj vigjilence, vajzat i kaluan këto 2 ditë pak të droguara, pak më të zgjuara, duke arritur të hanin pak më shumë, duke reaguar pak më shumë ndaj ambientit. Në prag të kthimit të Renatos, shpërtheu stuhia. Re të zeza mbuluan qiellin që nga fillimi I pasdites dhe era filloi të frynte fort, duke sjellë gjethe, deg, pluhur. Rreth orës 7 të mbrëmjes filloi të binte shi. Nuk ishte një shi I zakonshëm, ishte një nga ato stuhi që e bëjnë tokën të dridhet, që mbushin lumejt, që I bëjnë rrugët e baltës të pakalueshme. Bubullimat trondisnin dritaret dhe vetëtimat ndriçonin tërë shtëpinë për fraksione sekondash, duke zbuluar hije, konture, frikëra. Energjia u ndërpre. Shtëpia mbeti në errësirë vetëm me dritën e disa qirinjve dhe fenerëve që teto Irena I shpërndau nëpër dhoma. Merita ishte në kuzhinë duke përgatitur një çaj të nxehtë për të larguar të ftohtin, kur dëgjoi hapa të shpejt në katin e sipërm. Zemra I rahu fort. La gjithçka dhe u ngjit me vrap shkallëve, duke mbajtur një fener, duke ndriçuar rrugën. Kur arriti në korridorin e katit të dytë, pa derën e dhomës së trinjakëve gjysmë të hapur dhe një dritë të zbeth celulari që vinte nga brenda. Ajo u afrua ngadalë, pa bërë zhurmë, dhe dëgjoi zërin e Vivianës duke pëshpëritur. Ishte një ton tepër I ëmbël, tepër I rrem, I frikshëm në artificialitetin e tij. Vetëm edhe pak, e bukura ime. Kështu ti pushon mirë, dhe nesër kur të kthehet babi ti do të jesh kaq e mirë, kaq e qetë. Ai do të shohë se si mami kujdeset mirë për ju. Merita ndjeu gjakun t'i ngri në vena. E shtyu derën me forcë, duke hyrë në dhomë me fenerin që ndriçonte drejt për drejt fytyrën e Vivianës. Gruaja ishte pranë krevatit të Marianës, duke mbajtur një gotë plastike me një lëng, duke u përpjekur t'ia jepte vajzës të pinte. 2 të tjerat ishin në krevatet e tyre, tashmë pa ndjenja. Viviana u kthye, e befasuar, e irrituar, dhe tha me zë të ashpër, çfarë mendon se po bën? Nuk të kam thirrur këtu. Por Merita nuk u tërhoq. Ajo bëri një hap tjetër brenda dhomës dhe tha, me një vendosmëri që e befasoi edhe veten, po ju, zonjë, çfarë mendoni se po bëni me këta fëmijë? Heshtja që pasoi u thye vetëm nga zhurma e shiut që rrite në çati dhe bubullimat në largësi. Të dyja gratë u pan në sy dhe në atë moment të dyja e dinin se nuk kishte më kthim, se sekreti ishte zbuluar, se diçka duhej të ndodhte. Dhe ishte atë natë, në mes të asaj stuhie, që gjithçka filloi të shembej vërtet. Viviana ishte e para që u përmbajt nga shoku.
Ajo e vendosi gotën në komodin me një lëvizje të llogaritur dhe u kthye nga Merita me atë buzëqeshjen e ftohtë që nuk I arrinte në sy. Merita, mendoj se je e lodhur. Puna ka qenë shumë, apo jo? Si thua të marrësh disa ditë pushim? Unë mund të gjej dikë tjetër për të zëvendësuar ndërsa ti pushon. Ishte një kërcënim I maskuar si mirësjellje dhe të dyja e dinin këtë. Por Merita e kishte kaluar pikën e frikës. Ajo pa Marianën të shtrirë në krevat, të zbeth si çarçaf, me frymëmarrje të dobët dhe të parregull. Pa Isabelën dhe Julian në krevatet anash, aq të palvizshme sa për një sekond zemra e saj pothuajse ndaloi duke menduar se ndoshta ishte tepër vonë. Dhe pastaj u kthye përsëri te Viviana dhe tha, me një zë që nuk u drodh asnjëherë, çfarë ka në këtë gotë? Viviana qeshi. Ishte një e qeshur e shkurtër, pa humor, plot përbuzje. Është një çaj qetësues. Vajzat janë të shqetësuara për shkak të stuhisë. Ti e di si janë. Fëmijët. Merita bëri një hap tjetër drejt komodinës dhe mori gotën. E nuhati. Nuk ishte çaj. Kishte atë erën e njëjtë lehtësisht të hidhur që e kishte ndjerë më parë, në qumësht, në lëng, në pije të tjera që vajzat pinin. Ky nuk është çaj, tha Merita, zëri I saj tani më I lartë, më I prerë. Dhe ju e dini këtë. Unë e di se çfarë po bëni me këta fëmijë. Kam parë. Kam shënuar. Kam prova. Ishte një blof I pjesshëm, sepse ajo nuk e dinte nëse ajo që kishte ishte vërtet e mjaftueshme si provë ligjore, por duhej ta bënte Vivianën të besonte se po. Për një moment diçka ndryshoi në fytyrën e Vivianës. Maska e influencueses perfekte, e nënës së përkushtuar, e gruas së dashur, u qa. Ajo që u shfaq poshtë ishte e ftohtë, llogaritse, e rrezikshme. Prova, përsëriti ajo, dhe zëri I saj tani nuk kishte më asnjë gjurmë ëmbëlsie të shtirur. Mendon se dikush do të besoj një kuzhiniere kundër meje? Unë kam mira ndjekës, Merita. Mira njerëz që shohin çdo ditë se sa shumë I dua bijat e mia, se sa shumë u përkushtohem atyre. Një fjalë e imja dhe ti humbet jo vetëm punën këtu, por çdo shans për të punuar kudo në këtë rajon. Kujt mendon se do t'i besojnë njerëzit? Merita e ndjeu të vërtetën e atyre fjalëve si një grusht në stomak. Viviana kishte të drejtë. Ajo kishte pushtet, kishte ndikim, kishte një imazh të ndërtuar me aq kujdes sa do të ishte pothuajse e pamundur ta shkatërroje vetëm me fjalën e një punoniseje. Por Merita dinte edhe diçka tjetër, ajo kishte të vërtetën në anën e saj. Dhe ndonjëherë, vetëm ndonjëherë, kjo duhej të ishte e mjaftueshme. Atëherë më pushon nga puna, tha Merita, dhe zëri I saj doli më I fortë se sa priste. Më pusho, më shpif, bëj çfarë të duash me mua. Por unë nuk do të lë të vazhdosh t'i lëndosh këta fëmijë. Dhe pastaj, para se Viviana të mund të reagonte, Merita mori gotën dhe doli nga dhoma, duke zbritur shkallët me zemrën që I rrite aq fort sa mund ta dëgjonte gjakun që I pulsonte në vesh. Ajo shkoi direkt në shtëpinë e saj në fund, mbylli derën, mori shishkën që e kishte fshehur në sirtar dhe e vendosi bashkë me gotën në një qese plastike. Pastaj mori fletoren me të gjitha shënimet, celularin e saj dhe qëndroi aty për një moment, duke u përpjekur të vendoste se çfarë të bënte. Ishte pothuajse 10 e natës, stuhia vazhdonte e fortë jashtë, rrugët e dheut ishin të pakalueshme. Kujt t'i telefononte? Policia e qytetit do të merrte orë për të arritur, nëse do të arrinte dot me atë shi. Qendra shëndetësore do të ishte tashmë e mbyllur. Renato do të kthehej vetëm të nesërmen. Atëherë I kujtua Sandra, kushërira e saj që punonte në qendrën shëndetësore. Sandra jetonte në qytet, por ja kishte dhënë numrin personal Meritës për ta përdorur në rast emergjence. Merita mori telefonin dhe formoi numrin me duart që I dridheshin. Ra 3 herë para se dikush të përgjigjej. Alo? Zëri I Sandrës ishte I përgjumur, I hutuar. Sandra, unë jam Merita. Kam nevojë për ndihmë. Është urgjente. Ka 3 fëmijë në rrezik. Në minutat në vijim, duke I ngatëruar fjalët, Merita I tregoi gjithçka. Foli për trinjaket, për simptomat që shite çdo ditë, për shishkën që kishte gjetur, për gotën që sapo kishte marrë, për dyshimet që kishte për Vivianën. Sandra, që ishte infermiere prej më shumë se 20 vjetësh, dëgjoi gjithçka në heshtje në rritje, dhe kur Merita mbaroi, zëri I saj ishte serioz, profesional. Merita, kjo është shumë e rëndë. Ti duhet të thërrasësh një ambulancë tani.
Këta fëmijë kanë nevojë për kujdes mjekësor të menjëhershëm. Unë do të telefonoj shërbimin e urgjencës këtu, do t'ua shpjegoj situatën, por ti duhet ta bësh telefonatën edhe nga aty, për të siguruar që ata do të vinë. Merita e mbylli dhe, me gishtat që i dridheshin aq shumë sa gaboi numrin 2 herë, më në fund arriti të telefononte shërbimin e urgjencës. Kur u përgjigjen, ajo foli shpejt, shpjegoi se kishte 3 fëmijë 5 vjeçar në gjendje të rëndë, se dyshonte për helmim nga ilaçet, se kishin nevojë për ndihmë urgjente. Dha adresën e pronës, shpjegoi si të arrinin, ju lut që të dërgonin dikë shpejt. Operatori tha se do të dërgonte një ambulancë menjëherë, por e paralajmëroi se me stuhin ndoshta do të vonohej më shumë se normalisht. Pasi e mbylli, Merita mbeti në këmbë, duke parë qesen me provat, fletoren me shënimet, duart e saj që nuk pushonin së dridhuri. Ajo sapo kishte kaluar një vijë që nuk kishte kthim. Kishte akuzuar shefen e saj për helmimin e bijave të veta. Kishte përfshirë autoritetet. Kishte vënë në lëvizje një seri ngjarjesh që nuk i kontrollonte më dot. Dëgjoi hapa jashtë, trokitje të forta në derë. Merita. Hape këtë derë tani. Ishte Viviana, dhe zëri i saj ishte i ngarkuar me furi. Merita nuk e hapi. Qëndroi aty me shpinë nga dera, duke dëgjuar Vivianën të bërtiste kërcënime, të thoshte se do ta padiste, se do ta shkatëronte, se ajo kishte bërë gabimin më të madh të jetës. Dhe pastaj, pas disa minutash që u dukën si orë, britmat pushuan dhe Merita dëgjoi hapat të largoheshin. Ajo priti edhe disa minuta dhe pastaj doli, duke vrapuar në përshi drejt shtëpisë së madhe. Duhej të kthehej pranë vajzave, duhej të sigurohej se asgjë më nuk do t'u ndodhte para se të arrinte ambulanca. Kur hyri nga dera e kuzhinës, gjeti Kamilën në dhomën e ndenjes, me sytë e zgurdulluar, duke mbajtur një telefon. Merita, Viviana po i telefonon burrit të saj. Po thot se ti je çmendur, se po bën akuza absurde, se ke hyrë në dhomën e vajzave. Çfarë po ndodh? Merita i kapi supet vajzës dhe i shpjegoi gjithçka shpejt. I tregoi për konfrontimin, për telefonatën në urgjencë, për ambulancën që ishte rrugës. Kamila u bë e bardhë, pastaj e kuqe dhe pastaj filloi të qante, por ishin lot lehtësimi të përzier me frikë. Kisha kaq shumë frikë se asgjë nuk do të ndodhte, se ne do të rrinin vetëm duke i parë këto vajza të vdisnin pak nga pak pa mundur të bënim asgjë. Të dyja u ngjitën së bashku në dhomën e trinjakëve. Dera ishte e mbyllur. Merita trokiti, thiri, trokiti përsëri. Më në fund dëgjuan shullin duke u hapur, dhe kur dera u hap, gjetën Vivianën të ndalur aty, me celularin në dorë, me sy të ashpër. Pas saj, 3 krevatet me 3 vajzat, tepër të palvizshme, tepër të heshtura. Largohuni nga këtu, tha Viviana, me zë të ulët dhe të rrezikshëm. Ju të dyja jeni të pushuara nga puna. Mblidhni gjërat tuaja dhe largohuni nga prona ime tani. Kjo pronë nuk është e jotja, u përgjigj Merita, dhe për herë të parë në kaq shumë vite që punonte aty, ajo nuk u lisyd, nuk u tërhoq, nuk u përkul. Kjo pronë është e Zotit Renato. Dhe këto vajza janë bijat e tij. Dhe unë nuk do të largohem nga këtu derisa të jem e sigurt se ato janë të sigurta. Atëherë dëgjuan zhurmën e sirenës në largësi, duke qarë përmes zhurmës së shiut dhe bubullimave. Ambulanca po arrinte. Viviana u zbe, por u përpoq të ruante qetësinë. Unë nuk kam thirrur asnjë ambulancë. Kush e ka bërë këtë do të përgjigjet për përdorim të padrejtë të shërbimit të urgjencës. Unë e thirra, tha Merita. Dhe kam prova për arsyen. Minutat në vijim ishin një vorbull. Paramjekët u ngjitën shkallëve duke mbajtur pajisje, çanta, barela. Një burr më i moshuar, me emblemën e mjekut në uniform, hyri në dhomë dhe shkoi direkt te krevatet. Ai filloi t'i ekzaminonte vajzat, duke kontrolluar bebet e syve, rrahjet e zemrës, frymëmarrjen, temperaturën. Fytyra e tij bëhej gjithnjë e më serioze. Ai bëri pyetje të shpejta, prej sa kohësh janë kështu? Çfarë kanë ngrënë? Çfarë ilaçesh marrin? A u ka dhënë dikush diçka sot? Viviana u përpoq të përgjigjej, duke u paraqitur si nëna e shqetësuar, duke thënë se ato ishin bërë kështu pa pritur, se ndoshta ishte ndonjë virus, ndonjë infeksion. Por Merita e ndërpreu. Doktor, duhet të flas me ju. Vetëm për vetëm. Mjeku e pa atë, pastaj Vivianën, pastaj përsëri fëmijët pa ndjenja dhe tundi kokën. Le të zbresim poshtë. Në dhomën e ndenjes, me Kamilën pranë për të dëshmuar, Merita i dorëzoi qesen me shishkën dhe gotën.
I tregoi fletoren me shënime. I tregoi gjithçka që kishte vëzhguar, gjithçka që kishte zbuluar, gjithçka që dyshonte. Mjeku dëgjoi në heshtje, duke shfletuar fletoren, duke ekzaminuar shishkën, duke nuhatur lëngun në gollë. Kur ajo mbaroi, ai mori frym thellë dhe tha, "Kjo është shumë e rëndë, zonjë. Nëse ajo që po thoni është e vërtet, këta fëmijë po vuajnë nga helmim kronik. Duhet t'i çojmë në spital menjëherë për analiza gjaku dhe trajtim. Dhe duhet të njoftojmë autoritetet kompetente." "Bëni atë që duhet të bëni," tha Merita, dhe ndjeu këmbët gati sa nuk ju pren nga lehtësimi dhe raskapitja. "Vetëm shpëtojini ato vajza." Paramjekët filluan të përgatisnin trinjaket për transport. U vendosën serume, oksigjen, monitor. Njëra prej tyre, Mariana, ishte aq e dobësuar sa mezi u përgjigjej stimujve. Isabela dhe Julia ishin pak më mirë, por ende jashtëzakonisht të përgjumura, me shenja vitale shqetësuese. Ndërkohë, mjeku telefonoi spitalin, shpjegoi situatën dhe Merita e dëgjoi të përdorte fjalët dyshime për helmim dhe rast i mundshëm i dhunës ndaj të miturve. Viviana u përpoq t'i ndalonte të merrnin vajzat. Bërtiti se ishte nëna e tyre, se kishte të drejtë të vendoste, se kjo ishte një absurditet. Por mjeku ishte i prerë, "Zonjë, kur ka dyshime për keq trajtim, protokolli është i qartë. Fëmijët shkojnë në spital, do të ekzaminohen dhe autoritetet do të njoftohen. Nëse ju nuk keni asgjë për të fshehur, nuk keni pse të shqetësoheni." Trinjaket u vendosën në barela speciale për fëmijë dhe u çuan në ambulancë. Merita kërkoi të shkonte bashk, por mjeku tha se mund të shkonte vetëm një përgjegjës ligjor. Viviana hipi në ambulancë, duke u përpjekur të ruante qëndrimin e nënës së shqetësuar deri në fund, por sytë e saj kur kaluan pranë Meritës ishin plot helm. Pasi ambulanca u nis, duke ngritur pluhur të lagur në rrugë, Merita mbeti në këmbë në verandë, duke u dridhur e tëra, pa e ditur nëse ishte nga i ftohti, nga frika apo nga lehtësimi. Kamila u afrua dhe e përqafoi, dhe të dyja qëndruan aty, duke mbajtur njëra tjetrën, duke qarë, duke u lutur, duke shpresuar se nuk ishte tepër vonë. Teto Irena u shfaq te dera, e mbështjell me një shall, me fytyrën e shenjuar nga shqetësimi. "Çfarë ndodhi këtu?" Dëgjova ambulancën. Merita i tregoi dhe gruaja më e moshuar mbylli syt, duke tundur kokën. "E dija që kishte diçka gabim në këtë shtëpi. E ndjeva që ditën kur erdhi ajo grua. Por askush nuk e dëgjon kur një plak." Pastaj i kapi duart Meritës mes të sajave, duart të ashpra nga puna, dhe tha, "Bëre mirë, vajzë. Bëre atë që duhej bërë." Stuhia filloi të qetësohej. Shiu u bë më i dobët, bubullimat më të largëta. Merita u kthye në shtëpizën e saj, hoqi rrobat e lagura, bëri një dush të nxehtë që nuk arriti ta ngrohte të ftohtin që ndjente brenda. Pastaj u shtri në krevat, por nuk arriti të flinte. Mbeti duke parë tavanin, duke menduar për vajzat në spital, duke menduar për Vivianën që përpiqej të mbante farsën, duke menduar se çfarë do të ndodhte kur Renato të kthehej dhe të zbulonte gjithçka. Në agim, i ra celulari. Ishte Sandra. "Merita, arrita të flas me një kolege që është në turn në spital. Vajzat kanë arritur dhe tashmë po trajtohen. Po u bëjnë analiza gjaku, tomografi, gjithë serinë e testeve. Kolegia tha se mjekët po i marrin shumë seriozisht dyshimet për helmim. Shërbimi social tashmë është njoftuar dhe policia gjithashtu. Ata do të duan të flasin me ty." Merita e falenderoi, e mbylli dhe më në fund lejoi që lotët të vinin. Qau për gjithçka që kishte parë dhe nuk kishte mundur ta ndalonte më parë. Qau për 3 vajzat që meritonin shumë më tepër se sa kishin marrë. Qau për veten që ishte dashur ta mbante vetëm atë peshë për kaq shumë kohë. Dhe qau nga lehtësimi, sepse më në fund, dikush përveç saj po i shite ato fëmijë dhe po shite të vërtetën. Kur lindi dielli, duke e ngjyrosur qiellin me rozë dhe portokalli pas stuhisë, Merita u ngrit, përgatiti kafe dhe mbeti duke pritur. Duke pritur për lajme, duke pritur për Renaton, duke pritur për të ditur nëse e kishte bërë gjithë atë në kohë, apo nëse ishte tashmë tepër vonë. Dhe ndërsa priste, u lut. U lut siç nuk ishte lutur prej vitesh, me atë lloj dëshpërimi që vjen vetëm kur ke bërë gjithçka që ke pasur në dorë dhe tani mund t'i dorëzosh vetëm duarve të diçkaje më të madhe. Në mesditë, një makinë policie hyri në pronë. 2 policë zbritën, një grua dhe një burr, të dy me shprehje serioze. Pyetëm për Meritën.
Ajo i priti në shtëpinë e madhe, në të njëjtën dhomë ku i kishte dorëzuar provat mjekut orë më parë. Dhe pastaj, ulur në atë divan ku kaq shpesh kishte shërbyer kafe për vizitorët, ajo tregoi historinë e saj për herë të tretë. Por këtë herë ishte për ata që kishin pushtet real për të bërë diçka të ndodhte. Policia, një grua rreth të 40-tave me sy të butë por zë të prerë, shënoi gjithçka. Pyeti për shishkën, për fletoren, për gotën. Kërkoi të shihte dhomën e vajzave, kuzhinën, qilarin. Bëri pyetje për rutinën e Vivianës, për marrëdhënien e saj me bijat, për çdo gjë që Merita mund të kishte vënë re të çuditshme. Dhe kur mbaroi, ajo i kapi dorën Meritës dhe i tha: "Ju keni qenë shumë guximtare. Shumë njerëz në pozitën tuaj do të kishin heshtur." "Nuk e di nëse kam qenë guximtare," u përgjigj Merita me zë të lodhur. "Di vetëm se nuk arria më të flija natën duke ditur se çfarë po ndodhte." Ishte në mes të pasdites që arriti Renato. Ai hyri në pronë duke i dhënë makinës shpejt, duke ngritur pluhur dhe frenoi ashpër përballë shtëpisë. Zbriti nga makina me fytyrën e shenjuar nga shqetësimi, nga konfuzioni, nga frika. Ai kishte marrë telefonata të paqarta nga Viviana, mesazhe kontradiktore dhe ishte kthyer para kohe, duke marrë fluturimin e parë të disponueshëm. "Ku janë bijat e mia?" ishte gjëja e parë që pyeti, sapo hyri nga dera. Dhe ishte Merita ajo që u përgjigj, me zë të prerë por të butë: "Janë në spital, zoti Renato. Dhe ka shumë gjëra që ju duhet t'i dini." Renato u ul në të njëjtën karrige ku babai i tij ulej dekada më parë, dhe Merita u ul përballë tij. Camila qëndroi në këmbë, e mbështetur pas murit, duke kafshuar buzën. Teto Irena solli kafe, edhe pse askush nuk e kishte kërkuar, sepse kjo ishte ajo që dinte të bënte kur bota dukej se po shembej. Dhe pastaj Merita filloi të tregonte gjithçka. Që nga dita e parë kur kuptoi se diçka nuk shkonte, duke kaluar të shishke e fshehur, të shënimet, të simptomat e vajzave, deri natën e kaluar kur gjithçka shpërtheu. Renato dëgjoi në heshtje. Fytyra e tij kaloi nëpër një sekuencë shprehjesh, konfuzion, mohim, zemërim, tmerr, faj. Kur Merita mbaroi, ai qëndroi pa lëvizur për një moment të gjatë, duke parë duart e tij sikur nuk i njihte. Pastaj mbuloi fytyrën me pëllëmbët dhe bëri një tingull që ishte mes një dënese dhe një rënkimi, tingulli i një njeriu që përballet me peshën e dështimit ndaj njerëzve që duhet t'i mbronte më shumë. "Si nuk e pash," tha ai më në fund, zëri i tij i ngjirur, i thyer. "Si e lash këtë të ndodhte? Unë isha këtu. Jetoja në të njëjtën shtëpi. Si nuk e kuptova?" Merita u përkul përpara, me butësi por me vendosmëri. "Ju ishit i verbër, zoti Renato. I verbër nga puna, i verbër nga frika për të humbur përsëri, i verbër nga gënjeshtrat që ajo i tregonte aq mirë. Ajo ju mashtroi ju, por mashtroi edhe mijëra njerëz në rrjetet sociale. Ajo është shumë e zonja për t'u shtirur." Renato ngriti kokën dhe syt i kishte të kuq. "Bijat e mia o zot, vajzat e mia duhet të shkojnë në spital. Duhet t'i shoh. Duhet." Ai u ngrit befas, por Merita u ngrit gjithashtu dhe i vuri një dorë në krah. "Do të shkoni, po. Por duhet të jeni i përgatitur për atë që do të gjeni atje. Do të ketë polici, punonjës social, mjek që bëjnë pyetje. Dhe Viviana do të jetë atje, duke u përpjekur të mbajë versionin e saj." Ai e pa Meritën me një intensitet që ajo nuk e kishte parë kurrë më parë. "Ti i shpëtove bijat e mia, Merita. Ti bëre atë që duhej të bëja unë. Dhe unë kur nuk do të arritë të falenderoj sa duhet." Ajo tundi kokën. "Unë bëra vetëm atë që do të bënte çdo njeri i ndershëm. Tani ju duhet të përfundoni atë që fillova unë. Duhet të jeni në anën e tyre, t'u besoni atyre, t'i mbroni vërtet." Renato mori çelsat e makinës dhe doli. Merita mbeti në verandë duke e parë të largohej, dhe një pjesë e saj donte të shkonte bashkë, donte t'i shihte vajzat, të dinte si ishin. Por e dinte se roli i saj ishte përmbushur. Ajo kishte hedhur dritë mbi atë që ishte fshehur në hije, u kishte dhënë za atyre që nuk mund të flisnin. Pjesa tjetër u takonte njerëzve të tjerë tani, njerëzve me pushtet vendimmarrës, me autoritet ligjor, me aftësinë për të siguruar që ato tre jetë të mos viheshin më kurrë në rrezik. Në spital, skena që e priste Renaton ishte edhe më e rëndë se sa i kishte imagjinuar. Trinjaket ishin në një dhomë speciale pediatrie, të rrethuara nga pajisje, me serume në krahët e vegjël, monitor që tregonin rrahjet e zemrës, nivelet e oksigjenit, temperaturën.
Isabela ishte zgjuar, por dukej se nuk e njihte mirë se ku ishte. Mariana ishte ende pa ndjenja, me një mask oksigjeni që i mbulonte fytyrën e vogël. Julia po ankoi me zë të ulët, një e qarë e dobët, e friksuar, duke kërkuar baban. Kur ai hyri në dhomë dhe Julia e pa, ajo i zgjati krahët e vegjël dhe Renato vrapoi drejt saj, e mori në krah me aq kujdes sikur të ishte prej qelçi. Vajza u kap pas tij, duke e fshehur fytyrën në qafën e babait dhe ai ndjeu lotët e saj të nxehtë që i lagnin këmishën. Babi u kthye, i përshpëriti ai, me zërin që i dridhej. Babi është këtu tani. Askush nuk do t'ju lëndoj më kurrë. Një mjek hyri, një burr me flokë të thinjur dhe shikim serioz, duke mbajtur një dosje me analiza. Zoti Renato? Duhet të bisedoj me ju. Vetëm për vetëm. Ata shkuan në një dhomë më të vogël dhe mjeku mbylli derën. Ajo që pasoi ishte një sekuencë fjalësh që Renato nuk do t'i harronte kurrë, helmim nga benzodiazepinat, ekspozim kronik dhe i përsëritur, nivele rrezikshmërisht të larta në gjak, dëmtime të mundshme në zhvillimin neurologjik. Rrezik për arrest respirator. Nëse kjo zonja, Merita, nuk do të kishte vepruar kur veproi, tha mjeku, duke peshuar çdo fjalë, njëra ose më shumë nga bijat tuaja mund të mos i kishin mbijetuar natës. Sasia e qetësuesit në organizmin e tyre, veçanërisht të Marianës, ishte afër niveleve vdekjeprurëse. Edhe disa doza të tjera, dhe ne mund të ishim duke bërë një bisedë shumë të ndryshme tani. Renato ndjeu këmbët t'i dridheshin. U mbajt pas cepit të tavolinës për të mos rënë. Ato do të bëhen mirë? Do të shërohen? Mjeku pshertiu. Do të bëjmë gjithçka që kemi në dorë. Ato janë të reja, kanë rezistencë. Por do të kenë nevojë për ndjekje afatgjallë. Efektet e një helmimi të tillë kronik mund të duan kohë për të zhdukur plotësisht. Dhe trauma psikologjike, kjo do të kërkojë një lloj tjetër kujdesi. Në atë moment, një punonjëse sociale hyri në dhomë, e shoqëruar nga një police. Ato u prezantuan dhe shpjeguan se duhej të flisnin me të për rastin. U ulën të gjithë së bashku dhe Renatos ju desh t'u përgjigjej një sër pyetjesh të sikletshme, prej sa kohësh ishte i martuar me Vivianën, si ishte marrëdhënia e saj me vajzat, nëse kishte vënë re diçka të çuditshme, pse nuk e kishte vënë re. Ku ishte ai kur gjithë kjo po ndodhte? Çdo pyetje ishte një te impret që i prente më thellë ndërgjegjen. Ati ju desh të pranonte se ishte larguar shumë, se kishte besuar verbërisht, se kishte zgjedhur të besonte versionin e lehtë në vend që të shihte më nga afër. Punonjësja sociale shënonte gjithçka. Me një shprehje neutrale që nuk zbulonte as gjykim, as dhëmshuri. Kur ajo pyeti për meritën dhe provat që ajo kishte mbledhur, Renato tregoi gjithçka që dinte, duke theksuar guximin e saj, përkushtimin e saj, faktin se pata asgjë nga këto nuk do të kishte dalë në dritë. Po nëna e fëmijëve? Ku është ajo? Pyeti policia. Renato pa rreth e rrotull sikur po kërkonte Vivianën për herë të parë që kur kishte ardhur. Nuk e di. Mendoja se ishte këtu. Policia dhe punonjësja sociale shkëmbyen një shikim. Ajo ishte këtu më herët, por u largua. Tha se duhej të zgjidhte disa gjëra, se do të kthehej shpejt. Ishte në atë moment që një infermiere hyri me nxitim. Doktoresh, duhet ta shihni këtë. Ajo mbante një tablet dhe në ekran ishte një transmetim i drejtpërdrejt në Instagram. Ishte Viviana. Ajo po transmetonte live nga ajo që dukej të ishte dhoma e saj në pronë, me një ndriçim perfekt dhe një shprehje viktime të fyer. Dhe po tregonte versionin e saj të historisë. Në video, Viviana u shpjegonte ndjekësve të saj, me lot të dozuar në mënyrë perfekte, se ishte viktimë e një komploti. Se një punonjëse e pakënaqur dhe ziliqare kishte bërë akuza të rreme kundër saj, se kishte manipuluar situatën për ta bërë të dukej se ajo po i lëndonte bijat e veta, se gjithçka ishte vetëm një keqkuptim i tmerrshëm. Ajo fliste se sa e vështirë ishte të ishe nën e trinjakëve me nevoja të veçanta, se si njerëzit nuk i kuptonin vendimet që ajo duhej të merrte, se si po përsekutohej padrejtësisht. Komentet në video ishin një përzierje mbështetjeje pa kushte dhe dyshimesh në rritje. Disa ndjekës po e mbronin Vivianën me mishe me shpirt, duke sulmuar çdo që e vinte në dyshim. Të tjerë, megjithatë, filluan të bënin pyetje: nëse je e pafajshme, pse nuk je në spital me bijat e tua, pse po bën live në vend që të kujdesesh për fëmijët, diçka nuk ka kuptim këtu. Policia e pa Renaton. Zotëri, duhet të shkojmë në pronë.
Tani, bashkëshortja juaj mund të jetë duke u përpjekur të shkatërrojë prova. Renato tundi kokën, i kërkoi një infermiere të qëndronte me vajzat, i premtoi Julias se do të kthehej shpejt dhe u nis me autoritetet drejt pronës. Kur arritën atje, gjetën Vivianën ende duke regjistruar, tani duke treguar dhomën e trinjakëve, duke u përpjekur të provonte sa e mirëmbajtur ishte, sa e përkushtuar ishte ajo. Policia ndërpreu transmetimin, i kërkoi të fikte celularin. Viviana u përpoq të protestonte, foli për lirinë e shprehjes, për faktin se po mbronte veten. Por policia ishte e qartë, zonjë, ju jeni nën hetim për dyshimin e keqtrajtimit të miturve. Keni të drejtë të qëndroni në heshtje. Çdo gjë që thoni mund dhe do të përdoret kundër jush. Fytyra e Vivianës ndryshoi. Maska më në fund ra plotësisht. Ajo që u shfaq ishte zemërim i pastër, i pakontrolluar. Ajo drejtoi gishtin nga Renato dhe bërtiti, kjo është fajyt. Ti kur nuk më dhe vëmendje, kur nuk më vlerësove. Unë sakrifikova gjithçka për të ardhur të jetoja në këtë vend të harruar, dhe ti interesoheshe vetëm për ulling, për punën, për çdo gjë tjetër përveç meje. Ato vajza ishin një barë, një peshë që më pengonte të isha ajo që duhej të isha. Heshtja që pasoi ishte absolute. Edhe Viviana dukej se e kuptoi se kishte thënë më shumë se ç'duhej. Policia, që po regjistronte bisedën, e fiku regjistruesin dhe tha me zë të qetë, zonjë, do t'ju duhet të na shoqëroni për të dhënë një dëshmi formale. Dhe kështu, me atë rrëfim tërbues që ende kumbonte nëpër korridoret e shtëpisë, Viviana u mor. Renato mbeti në këmbë në dhomën e zbrazët, duke parë rreth shtëpisë që papritur dukej krejtësisht ndryshe. Gjithçka që më parë dukej e bukur, tani dukej e rreme. Gjithçka që dukej perfekte, tani dukej boshe. Ai u ngjit në dhomën e trinjakëve dhe qëndroi aty, duke parë 3 krevatet e vegjël të zbrazët, lodrat e papërdorura, muret roz që dëshmuan kaq shumë vuajtje të heshtur. Merita u shfaq te dera. Ajo ishte kthyer në shtëpinë e madhe kur mësoi se policia ishte aty dhe tani qëndronte në prag, pa e ditur nëse duhej të hynte apo jo. Renato u kthye dhe e pa. Hyr, të lutem, tha ai, dhe zëri i tij ishte i raskapitur, i mposhtur. Ti ke më shumë të drejtë të jesh këtu se kushdo tjetër. Ajo hyri ngadalë dhe qëndroi pranë tij, duke parë dhomën. Vajzat do të kthehen, tha ajo me zë të ulët. Dhe kur të kthehen, kjo dhomë duhet të jetë ndryshe. Nuk mund të jetë më një skenografi. Duhet të jetë një vend i vërtet, ku ato të ndihen të sigurta, të dashura. Renato tundi kokën. Nuk e di si ta bëj këtë. Nuk e di si ta rregulloj atë që u thye. Mëso, u përgjigj Merita, me butësi por me vendosmëri. Ju keni kohë. Keni shansin që shumë prindër nuk e kanë, shansin për të rifilluar, për të bërë ndryshe. Mos e shpërdoroni këtë. Në ditët që pasuan, historia shpërtheu. Hetimet përparuan me shpejtësi. Analizat konfirmuan helmimin kronik nga qetësuesit. Analiza e shishkës dhe e gotës që Merita kishte ruajtur tregoi praninë e të njëjtës substancë. Historia e kërkimeve në kompjuterin dhe celularin e Vivianës zbuloi kërkimet për si të drogoje fëmijët, për simptomat e helmimit, për si të simulosh sëmundje. Bisedat me farmacistin u rikuperuan. Shënimet e Meritës u konsideruan prova të rëndësishme. Dëshmitë e Kamilës, teto Irenës, madje edhe të Lulietës, u morën dhe formuan një tablo të qartë të asaj që kishte ndodhur. Viviana u akuzua për keqtrajtim, për vënie në rrezik të jetës së të miturve, për administrim të palishëm të substancave të kontrolluara. Rasti mori jehon kombëtare. Ndjekësit e saj u ndan dhunshëm. Disa e braktisën me neveri, të tjerë vazhduan ta mbronin, duke krijuar teori konspirative gjithnjë e më absurde. Profili i saj u bllokua nga disa platforma. Markat që kishin partneritete me të i prend të gjitha lidhjet. Imazhi që ajo kishte ndërtuar me aq kujdes u shemb brenda pak ditësh. Trinjaket qëndruan të shtruara në spital për 2 javë. Ngadalë, qetësuesit u eliminuan nga organizmi i tyre. Isabela filloi të arrinte t'i mbante përsëri patericat, të ecte disa hapa, të buzëqeshte me droj kur Renato e vizitonte. Mariana doli nga gjendja kritike, filloi të merrte frym pa ndihmë, të hante porcione të vogla ushqimi. Julia, ajo që dukej më pak e prekur fizikisht, ishte ajo që tregoi më shumë shenja traume psikologjike. Kishte makthe, zgjohej duke qarë, trembej nga zhurmat e papritura. Renato ishte në spital çdo ditë.
Ai mësoi të ndëronte Pelena, t'u jepte ushqim me lugë, të bënte zëra qesharak për t'i shpërqendruar gjatë procedurave të dhimbshme. Mësoi të dallonte kur njëra prej tyre kishte frikë, uri, gjumë. Mësoi atë që Elena ishte përpjekur t'ia mësonte dhe ai nuk kishte dashur ta mësonte më parë, se të jesh baba nuk ishte vetëm të siguroje financiarisht, por të ishe i pranishëm vërtet me trup, me vëmendje, me zemër. Merita i vizitonte sa herë që mundte, duke sjell ushqime shtëpie, lodra të thjeshta, dashuri të vërtetë. Vajzat ndriçonin kur e shihnin. E thërrisnin teto Merita, i kërkonin të ulej afër, t'u tregonte histori, të qëndronte edhe pak. Dhe Merita qëndronte, sepse ato 3 fëmijë i kishin hyrë në zemër në një mënyrë që nuk kishte më si të dilte. Kur më në fund dolën nga spitali, Renato i çoi përsëri në pronë. Por më parë, ai kishte bërë ndryshime. Punsoi një pediatre për ndjekje të rregull. Punsoi një psikologe të specializuar në trauma fëminore. Riformoi dhomën e trinjakëve, duke hequr dekorin e revistave dhe duke vendosur gjëra që ato zgjodhen, ngjyra që u pëlqenin, afishe personazhesh të preferuar, lodra që vërtet donin t'i përdornin. Më e rëndësishmja, ai riorganizoi jetën e tij, delegoi më shumë funksione në pronë, punsoi një administrator për t'u kujdesur për një pjesë të biznesit dhe rezervoi çdo ditë kohë vetëm për bijat e tij. Merita vazhdoi të punonte në pronë, por tani me një rol të ndryshëm. Renato i kërkoi që të mos ishte më vetëm kuzhiniere, por të ndihmonte aktivisht në kujdesin e vajzave. I arriti rrogën, i përmirësoi kushtet e punës dhe më e rëndësishmja, filloi ta dëgjonte vërtet kur ajo fliste për fëmijët. Camila gjithashtu qëndroi, tani me më shumë autonomi dhe mbështetje për të marrë vendime për rutinën e trinjakëve. I gjithë stafi i pronës u mobilizua rreth atyre 3 vajzave. Teto Irena qepte rroba të veçanta për Isabelën që ja lehtësonin përdorimin e patericave. Lulieta ndante gjithmonë rrobat më të buta për Marianën, që e kishte lëkurën të ndjeshme. Punëtorët e ullishtës u bënin mimika dhe u tunnin dorën vajzave kur ato shfaqeshin në verandë. Prona, që kishte qenë një skenografi e rreme, filloi të shndërrohej në një shtëpi të vërtetë. Muajt kaluan. Procesi kundër Vivianës ndoqi rrjedhën e tij të ngadaltë në drejtësi. Ajo u shpall fajtore dhe u dënua, jo vetëm nga ligji, por edhe nga gjykata e opinionit publik. Humbi kujdestarinë e bijave përfundimisht. U dënua me vite burg dhe me pagimin e një dëmshpërblimi. Emri i saj, që më parë shfaqej në revista si shembull i amësisë frymëzuese, tani ishte sinonim i neglizhencës dhe mizorisë. Renato kërkoi divorcin sapo mundi. Nuk donte më asnjë lidhje me atë grua përveç asaj që ishte e nevojshme për çështjet ligjore. Dhe, me kalimin e kohës, filloi të falte veten. Jo plotësisht, sepse faji që nuk kishte parë, që nuk kishte qenë i pranishëm, që kishte besuar kur duhej të kishte dyshuar, ishte diçka që do ta mbante përgjithmonë. Por mësoi ta shndërronte këtë faj në motivim për të qenë më i mirë çdo ditë. Trinjaket u rritën. Në moshën 6 vjeç, Isabela bënte fizioterapi 3 herë në javë dhe arrinte të ecte distanca gjithnjë e më të gjata. Mariana kishte shtuar peshë, faqet i ishin bërë përsëri roz dhe ftojet e vazhdueshme ishin paksuar në mënyrë drastike. Julia, me ndjekje të rregullt psikologjike, kishte filluar të fliste për frikërat e saj, të përpunonte traumën, të flinte më mirë natën. Një të diel në mëngjes, pothuajse një vit pasi gjithçka kishte ndodhur, Renato ishte në kuzhinë duke ndihmuar Meritën të përgatiste mëngjesin kur dëgjoi të qeshura që vinin nga kopshti. Ai doli në verandë dhe pa 3 bijat e tij duke luajtur në bar. Isabela po përpiqej t'u mësonte motrave të mbillnin lule, duke përdorur një lopatë të vogël të përshtatur. Mariana ishte bërë pisme dhe duke qeshur me të madhe. Julia po këndonte një këngë që e kishte mësuar në shkollën e re kur Renato i kishte regjistruar në qytet. Ai mbeti aty vetëm duke vëzhguar, me zemrën aq të mbushur sa i dhimbte. Merita erdhi të qëndronte pranë tij, duke fshirë duart në përparse. Të dy qëndruan në heshtje për një moment, vetëm duke parë ato 3 jetë që pothuajse ishin shuar, por që tani shkëlqenin me intensitetin e atyre që mbijetuan dhe mësuan të jetonin vërtet. Faleminderit, tha Renato, për të 100-ën herë. Faleminderit që nuk u dorëzove me to. Merita tundi kokën, siç bënte gjithmonë. Unë bëra vetëm atë që duhej bërë. Çdo njeri me zemër do të bënte të njëjtën gjë. Por të dy e dinin se nuk ishte e vërtetë. Shumë njerëz do të kishin heshtur, do të kishin zgjedhur sigurinë e heshtjes në vend të rrezikut të së vërtetës.
Prona vazhdoi të prodhonte vaj ulliri, një nga më të mirët në rajon. Por tani, kur njerëzit e vizitonin, ajo që komentonin më shumë nuk ishte vetëm cilësia e produktit, por jeta që pulsonte në atë shtëpi. Të qeshurat që kumbonin nëpër korridore, vizatimet me ngjyra të ngjitura në frigorifer, lodrat e shpërndara nëpër dhomën e ndenjes, patericat roz të mbështetura te dera, librat e fëmijëve të grumbulluar në tavolinën e mesit. Merita vazhdoi në rutinën e saj të zakonshme, duke u zgjuar herët, duke përgatitur kafen, duke u kujdesur për kuzhinën. Por tani, kur ngjitej për t'u çuar mëngjesin vajzave, pritej me përqafime të forta, puthje të lagura, kërkesa për të treguar edhe një histori tjetër. Dhe ajo tregonte histori të thjeshta për njerëz të zakonshëm që bëjnë gjëra të jashtëzakonshme kur dashuria dhe guximi takohen në vendin e duhur. Historia e trinjakëve të pronës së kodrave të arta u bë e njohur në rajon, por jo në mënyrën që Viviana kishte planifikuar. U bë një histori se si e keqja mund të fshihet pas pamjeve më të bukura, por edhe se si mirësia mund të shfaqet në vendet më të papritura. Një histori për një grua të thjeshtë që punonte në një kuzhinë që nuk kishte diploma të varura në mur apo ndjekës në rrjetet sociale, por që kishte diçka shumë më të vlefshme, guximin për të bërë gjën e duhur. Edhe kur e duhura ishte gjëja më e vështirë në botë. Dhe sa herë që dikush e pyeste Renaton se si kishte arritur t'i shpëtonte bijat e tij, ai përgjigjej me ndershmëri: "Unë nuk i shpëtova." Ajo që i shpëtoi ishte një grua që u kujdes më shumë për jetën e tyre se sa për punën e saj. Ishte dikush që pa kur ne të gjithë ishim të verbër, që veproi kur ne të gjithë ishim të paralizuar. Ishte Merita. Vite më vonë, kur trinjakët ishin tashmë më të rritura, një pasdite të diel pas drekës, Isabela e pyeti baban për ato kohë të vështira që Mezi i kujtonte. Renato u ul me të treja në divan dhe u tregoi të vërtetën, me fjalë të përshtatura për moshën e tyre, por pa gënjur. U tregoi për gruan që duhej t'i kishte dashur por zgjodhi t'i lëndonte, dhe për gruan që nuk kishte asnjë detyrim por zgjodhi t'i shpëtonte. Të treja mbetën në heshtje për një moment, duke e përpunuar. Pastaj Julia, gjithmonë më e drejtë për drejta, pyeti: "A është teto Merita heroina jon?" Renato buzëqeshi, me lot në sy. "Po. Ajo është heroina juaj. Dhe e imja gjithashtu." Atë natë, trinjakët bën vizatime për Meritën. 3 vizatime të ndryshme, me lapsa me ngjyra dhe shkumsa, që tregonin një grua me përparse duke mbajtur dorën e 3 vajzave të vogla. Në vizatimin e Isabelës, të gjithë po buzëqeshnin. Në atë të Marianës, kishte lule për rreth. Në atë të Julias, kishte një zemër gjigante mbi të gjithë. Dhe kur ja dorëzuan vizatimet të nesërmen në mëngjes, Merita i mori me duart që i dridheshin, lexoi mesazhet e shkruara me shkronja të shtrembëra: "Faleminderit që na shpëtove" dhe "Ciao. Ciao nga lehtësimi, nga mirënjohja, nga dashuria." Dhe kështu, në një pronë ullinjsh të rrethuar nga kodra dhe heshtje, një familje që ishte thyrë mësoi të rindërtohej. Jo në mënyrën perfekte që shfaqet në fotot e revistave, por në mënyrën reale, me shenja, me përpjekje të përditshme, me pengesa dhe rifillime. Dhe në qendër të gjithçkaje, 3 vajza që mësuan që herët një mësim që shumë e marrin gjithë jetën për ta kuptuar, se dashuria e vërtet nuk matet me pëlqime, me ndjekës apo me pamje, por me gjeste të heshtura. Me duar që të mbajnë kur gjithçka shembet, me zëra që ngrihen kur të gjithë preferojnë të heshtin. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Isabelës, Marianës dhe Julias dhe e guximit të Meritës t'ju ketë prekur zemrën. Nëse u emocionuat me këtë rrëfim të tejkalimit, guximit dhe dashurisë së vërtet, klikoni butonin pëlqej, abonohuni në kanal dhe na tregoni në komente se çfarë ju preku më shumë. Çdo ditë, ne sjellim histori intensive si kjo, që zbulojnë anën më të thellë të shpirtit njerëzor dhe na kujtojnë se ndonjëherë heronjtë më të mëdhenj janë ata që askush nuk i vëre, derisa guximi i tyre të ndryshojë gjithçka. Ju presim në episodin e ardhshëm.